Vaksinat janë preparate që mbrojnë kundër sëmundjeve ngjitse. Është shumë e rëndësishme vaksinimi, sepse të vaksinosh do të thotë të prevenosh. Vaksinimi është i obliguar me leq, me vaksinim dihet gjatë historisë, janë reduktu apo dhe janë zhduk në përgjësit shumë sëmundje. Të vaksinosh është të kesh një shëndet të mirë. Vaksinojmë gjithë popullatën, të gjithë komunitetin, pavarësisht të çfarë komuniteti është. Gjashtë vitet e para, nisën para.